Prokurorët reagojnë për së dyti herë brënda pak ditve pas akuzave që listoj shindaj tyre në raportin që Ministreja e Drecisi dorëzoj ku vëndit arfroj një avë më parë. Me antë një njoftimi për shtyp, Prokuroria e përgjithshme shme tha se këshili Prokuroris e ka silsuar si tendencios këtë raport pas i analizoja të në mënyrë të detajuar. Si pas përfajsuesve të organit të akuzës, Ministreja e Drecis ka përgjithsuar faktet të cilat i ka ngritur vetëm në rangun e rekomandimeve që arri në 0.04% të procedimeve të etuara. Një shkeli tjetër të të që pretendojt nga organi qëndruri akuzës është dhe përdorimit të dhënave statistikore, që janë përdorur nga raporti prokurorisë përgjithshme të cilat përveci janë përdorur në mënyrë të padrejt, janë manipuluar nga Ministria e Drecis. Pasin dale dhe në trepikat të tjera kundërshtimi që lidhen kërësisht me procedurën, prokurorët mbrojnë dhe thonë se politika e dënimit për vepra penale nuk varet për tyre, por nga gjukatat. Në mbyllit e reagimit, këshili prokurorisi konsideron kontrolet e ushtruar anë tyre, si o profesionale me një tendens në sensi negativ dhe i cila devion nga fryma e ligjit. Në raportin që Ministria e Drecis dërgoj pak dit më parë në kuvënd, Prokuroria e përgjithshme sulmohi për një punë të dobët dhe me mungesë të theksuar profesionalizmi.